Nga 1 janari, çmimi i energjisë elektrike në bllokun e parë ul për 5.16%. Në bllokun e dytë mbetet i pandryshuar, ndërsa në bllokun e tretë ka rritje çmimi prej 2.88% dhe në bllokun e katërt me 1.86%. Por çfarë nëse shumica e konsumatorëve, të cilët tani gjatë dimrit ngrohen me rrym, kalojnë në bllokun e tretë? Është mirë theksohet fakti që edhe ato të cilët kalojnë në bllokun 3 për konsumin e energjisë elektrike në kuadrat e bllokut 1 dhe bllokut 2 paguajnë çmimin e bllokut 1 dhe bllokut 2. Domethënë, nëse nuk hyn në bllokun, nëse hyn në bllokun 3, edhe nëse hyn në bllokun 3, ato kilovatë që janë harxuar, vetëm kilovatët, të cilët janë në kuadrat e bllokut 3, janë me çmim pak më të lartë se sa bllokut 2, mvarësisht prej çmimarës që ne ka publikuar Komisioni Rregullator. E çfarë është pagesa e quajtur qasje në rjet, për të cilën do të paguajmë 200 denar? Bekteshi thotë se për ta zvogluar çmimin e rjetit distributiv, është vendosur që qytetarët që kanë dy banesa ose shtëpi të paguajnë kyçje në rjet. Nga 660.000 anvisri, të cilët janë të kyçura në rjet, 130.000 anvisri janë konsumator pasiv të energjisë elektrike. Që nuk jetojnë në përshtëpit e tyre. Shka do thotë, nëse Kreshniku dhe Artani jetojnë në qytetin e Shkupit për një periudhë, për 11 muajve gjatë një viti, dhe ka një banesë në qytet tjetër, në Kumanov, apo Kreshniku, për shembull, shpinë në Kërçov. Kreshniku, për shpinë e dytë, për banesën e dytë, për villën, apo për pasuritë tjera të cilët i ka çdo qytetar, ato nuk paguajnë rjetin distributiv. Pse? Për shkak se për llogaritja, për çmimin e rjetit distributiv, bëhet në bazë të konsumit të kilovatëve nga çdo anvisri. Dhe për ta zvogluar çmimin e rjetit distributiv, i cili me vendimin e fundit është i zvogluar me 23% të çmimit para prak, atëherë kemi vendosur që qytetarët, të cilët kanë dy banesa apo më shumë, apo kanë villa dhe kështu me radhë, edhe ato qytetarë të paguajnë sa i përket kyçjes në rjet. Ndryshe nga 1 dhjetori i vitit të kaluar, në dispozicion është edhe tarifa e lirë ditore e energjisë elektrike, çdo ditë nga ora 13 deri në orën 15. Për 24 orëve konsumuesit tani kanë në dispozicion gjithsej 11 orë energji elektrike të lirë nga hëna deri te shtunën dhe 24 orë të dielave.